Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi. Dita sot vjen me energji të reja dhe mundësi për të ndjekur ambicjet e tua. Një takim i papritur mund të sjellë ide të frytshme për të ardhmen. Ruaj qetësinë në komunikim. Demi. Qëndrueshmëria dhe këmbgulja jote shpërblehen. Në planin financiar mund të marrësh një lajm të mirë. Në dashuri më sot të dëgjosh më shumë se sa të këmbgulesh. Binjakët. Gëzuar ditëlindjen binjak, energjia është me ty sot. Njerëzit të tërheqin dhe komunikimi do të jetë çelësi i suksesit. Mundësia për të filluar diçka të re, po troket në derë. Gaforia. Sot je më emocional se zakonisht. Kujdes në marrëdhëniet me familjen. Intuita të udhëheq drejt vendimeve të zgjuara. Merr kohë për veten. Luani. Ambicia jote është në kulm. Shfrytëzo energjinë e ditës për të përfunduar detyra të rëndësishme. Në dashuri, një surprizë mund të gëzojë. Virgjëresha. Dita favorizon planifikimin dhe detajet. Një projekt pune ose një detyrë lëm pezull, merr vëmendjen tënde. Kujdes me stresin, merr frym thellë dhe relaksohu. Peshoria. Energji pozitive rreth marrëdhënieve ndërpersonale. Mund të shfaqet një bashkëpunim i ri. Në dashuri, qartësia dhe sinqeriteti do të sjellin përmirësime. Akrepi. Mund të ndjesh nevojën për të kontrolluar gjithçka, por sot është më mirë të lirohesh pak. Besoje intuitës dhe mos harro të japësh hapësirë edhe të tjerëve. Shigjetari. Një ditë e mirë për të eksploruar ide të reja apo për të bërë një udhëtim të shkurtër. Shpirti aventurier të shtyn drejt emocioneve të reja. Kujdes me fjalët, mund të keq kuptohesh. Bricjapi. Mund të dalin në pat çështje që kërkojnë vendime serioze. Mos hezito të marrësh përgjegjësi, por mos harro të kujdesesh edhe për mirëqenien tënde. Ujori. Kreativiteti është në kulm. Sot është një ditë e shkëlqyer për të shprehur veten, përmes artit, shkrimit apo një ideje të re. Disa miq mund të ofrojnë një perspektivë ndryshe. Peshqit. Dita sjell emocione të thella dhe ndjeshmëri. Jep kohë për reflektim, por mos u mbyll shumë në vetvete. Dikush i afërt mund të kërkojë mbështetje. Je njëri i nevojshëm sot. Horoskopi në Top Albania Radio.